Mirë se erdhët në Public Square, unë jam Ditmir Bushati. Çfarë po ndodh në Maqedoninë e Veriut 4 muaj pas formimit të koalicionit të ri qeverisës mes VMRO-s dhe një grupimi të partive shqiptare të quajtur Vlen? Cilat janë sfidat kryesore me cilët përballet faktori politik shqiptar? A ekziston një hapësirë brenda koalicionit për të çuar përpara disa prej zotimeve që kanë lidhje ekskluzivisht me drejtat e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, por nga ana tjetër, a ekziston edhe mundësia për të shkuar përtej politikës ditore dhe për të gjetur urat e komunikimit për çështjet kombëtare me shqiptarëve në qeverisje dhe shqiptarëve në opozitë? A do të jenë në gjendje Vlen për të zhbllokuar rrugën europiane të Maqedonisë së Veriut si pasojës mosmarrveshjeve me Bullgarinë? A jemi përballë akteve provokuese që synojnë të zvoglojnë peshën e faktorit politik shqiptar për sa i përket barazisë kushtetuese, të drejtës përdorimit gjuhës, investimeve në projektet e infrastrukturës? Për gjitha këto, sot do të flas me Afrim Gashin, kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, një prej aktorëve kryesor të grupimit Vlen. I nderuar zoti kryetari i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, i dashur Afrim, është kënaqësi që t'ju kem në Public Square. Faleminderit shumë, kënaqësia është e imja. Dëshiroj që ta nisim bisedën me një lloj analize tuajën për 100 ditëshën e parë të bashkëqeverisjes së Vlenit, pra koalicionit të një grupi partive të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut me VMRO-n. Cila është eksperienca juaj në kryet kuvendit, por edhe në bashkëqeverisje me VMRO-n për gjatë këtyre 100 ditëve? Atëherë mund të them se e mira është që në kampin politik shqiptar, pas 22 viteve, kemi një rotacion politik. Si që din opinion i gjërë, kemi pas një parti politike shqiptare cila gjatë kohë ka qenë në pushtet dhe përfundimisht në 8 maj në zgjedhjet e këtij viti u arrit që të krijohet një koalicion i 4 partive shqiptare dhe të garoj bashkë në zgjedhje dhe të kemi një rotacion politik. Me njëherë, puna e parë, e cila, si me thënë, e dalon këtë koalicion nga partia e lartë përmendur, ka të bëj me dhënjën e llogarisë. Më thëmë para disa ditëve, koalicioni Vlen organizoi një konferencë ku i ftoi të gjithë funksionarët e saj, pushtetarët, udhëheqësit e institucioneve të japin llogari për 100 ditëshin e qeverisjes së tyre. Dhe mendoj se kjo është një risi. Në vetvete demokracia e nënkupton edhe rotacionin, edhe ndryshimin, edhe krimin e alternativave, dhe unë mendoj se u bë mirë që në mendësinë politike shqiptare të krijohet një alternativë tjetër për shkak se gjatë kohë mendohej në një mënyrë lineare dhe u krijua një atmosferë politike e pa alternativshme, domethënë pa alternativa tjetër. Dhe tani mendoj se votuesi shqiptar e para ka mundësi të bëjë dallimin mes një koalicioni, mes një subjekti politik i cili tash është në qeverisje dhe ati që ka qenë më herë, dhe nga ana tjetër, kjo në vetë vete neve si subjekte politike na fut në një konkurencë me njëra tjetër që të dëshmohemi cili jemi më të mirë, kush i shërben më shumë qytetarëve të tyre, kështu me radhë, kështu me radhë. Mendoj se 100 ditësh mund vlerësohet në vetë vete si një proces i suksesshëm, natyrisht për ta parë do duhet presim edhe më tej, kaloj një vit më tepër, ndërsa për rezultatin e fundit, natyrisht kërkohet një mandat dhe pastaj qytetarët të vlerësojnë se si ka qenë qeverisja. Mendoj se nëse nisemi nga thënia shqiptare, dita shihet nga mëngjesi, unë mendoj se ka qenë një ditë e mirë me diell. Cilat janë planet e Vlenit? Si do të strukturohet Vleni më tej? Dhe cila është ndjesia paraprake e bashkëqeverisjes më VMRO-n? I bëj këto pyetje sepse gjithnjë në opinionin publik në Shqipëri VMRO-ja shihet
si një parti më nacionaliste krahasuar me socialdemokratët atje dhe prandaj më interesojnë edhe përgjigjet e juaja në këtë drejtim. Vëmëroja ka pas numër më të madh të deputetëve. Faktori shqiptar ka qenë shumë i nënvlerësuar. Madje, domethënë, BDI edhe ka pasur raste kur ka pasur vetë 20 deputet në vitin 2014 për shembull dhe nuk arritën as kryetarin e parlamentit ta marrin. Dhe vetëm kur u bën një ndryshim në skenën politike shqiptare në vitin 2016, kishte një subjekt i ri, Lëvizja Besa në atë kohë, kishte një aleanca për shqiptarët, një koalicion mes tre partive, u krijua, edhe pse era numri i deputetëve shqiptar, u arrit një fuqi politike tjetër e shqiptarëve dhe për herë të parë, siç e din opinioni, kryetari i parlamentit shqiptar u vendos në atë mandat në vitin 2017. Edhe LSDM-ja kur ka pasur fuqi më të madhe politike vitet e 90-ta, ka qenë e rëndë për shqiptarët, ka pasur disa procese të montuara, ka pasur vrasje në Universitetin e Tetovës gjatë hapjes, rasti i Gostivarit në vitin 1997 ka qenë pikërisht vrasjet në Bit Pazar të fëmijëve dhe të qytetarëve, kanë qenë momente të rënda. Prandaj mendoj se falë Zotit edhe mirë që jemi tash në një shekull të ri politik, pas marrëveshjes Ohrit u krijuar një klim tjetër politike. Dhe unë mendoj se nëse gjithmonë nisemi nga këto nisin ditë, edhe pse VMRO-ja ka 58 deputet dhe koalicioni vlen 14, mund t'ju them me përgjithësi se raportet mes nesh janë korrekte dhe në nivel të partneritetit. Dhe unë mendoj se kjo është një shenjë mirë gjithmonë nëse i referohemi asaj ditës mjesit. Nërsa sa i përket pjesës shqiptare, koalicioni vlen, mendoj që edhe pse prej katër partive ka arritur të krijojë një kohezion brenda vetës dhe mundohet që të arsyetojë besimin e marrë në zgjedhjet e vitit 2024. Kur flasim për raportet brenda koalicionit që qeverisë aktualisht Maqedoninë e Veriut, cilat janë përpjekjet që ju po bëni për të siguruar më tej barazinë kushtetuese mes dy komuniteteve kryesore shtetëformuese në Maqedoninë e Veriut apo projekteve që kanë bënë me gjuhën antare dhe zvoglimin e diferencave në raport me projektet zhvillimore, kam fjalën kryesisht tek zonat e banuara nga shqiptar apo nga komunitetet jo shumicë. E bëj këtë pyetje pasi sidomos në opinionin publik në Shqipëri ka pasur disa raportime për deklarime apo fërkime në raport me përdorimin e Shqipes, në raport me nxitjen e gjykatës kushtetuese për të marrë vendimin në këtë drejtim, apo me websajtet e institucioneve të caktuara shtetërore që sipas raportimeve nuk përmbanin informacionin Shqip e tjerë, dhe ndoshta ju jeni personi më kompetent për shkak të funksionit të lartë që mbani për të pasur një përgjigje shtërruese për këtë çështje. Janë çështje që nga fillimi i pavarësisë Maqedonisë janë vendosur si me thonë bariera në komunikimin mes dy komuniteteve më të mëdha dhe si që dini kushtetuta e vitit 1991 me cilën Maqedonia u pavarësua në atë kohë ka qenë tejet majorizuese dhe diskriminuese në raport me shqiptarët. Dhe duhet të ndodhë vitit 2001 të krijohet marrveshja Ohrit, luftë konflikti dhe lufta e armatosur e shqiptarëve për barazi kushtetuese dhe për fat të keq, edhe marrveshja e Ohrit nuk e sankcionon barazin. Madje edhe marrveshja që u bë në preambul në Ohr kur u transferua derisa arriti, po them figurativisht në Shkup, ajo u ndryshua, u modelua dhe nga Maqedonia e cila duhet të jetë qytet i të gjithë qytetarëve, sërish u vendos që kombi Maqedonas të jetë bartës i sovranitetit dhe aty ka lojë të fjalëve, pastaj në thuhet përveç Maqedonasve, popujt, pjesë e popullit shqiptar, turk, rom,
Dhe këtu, domethënë, kur je pjesë e një populli, në terminologjinë politike, dihet se ajo është sinonim për pakicë kombëtare dhe ajo është problemi i parë. Dhe problemi i dytë është se janë në radhë dhe kombe tjera që janë shumë të vogla, janë 9-3-4%, ndërsa shqiptarët, si që dinë, janë 30%. Dhe intensa e shqiptarëve të Maqedonisë gjithmonë ka qenë që të kemi barazi në këtë shtetë, dhe unë mendoj se do duhet të rihapet çështja e barazisë në të ardhmen, pse jo edhe tash ne po mundohemi të bindim partnerët tanë Maqedonas të gjithë subjekteve, qoftë pozitare o opozitare, se përdorimi i gjuhës shqipe, barazia në vend nuk i bën dëm askujt, por është në të mirën e gjithë shqiptarëve. Sa i përket deklarimeve të medjave, unë mendoj se ende jemi në një fazë tranzitore ku shumë media janë të ndikuara, apo si të them, janë duke paguajtur këstin e fundit të partive që kanë qenë më herët në pushtet dhe mundohen të krijojnë një amulli. Megjithatë, mendoj se nuk ka ndryshuar asgjë në aspekt substancial, qoftë në përdorimin e gjuhës shqipe, qoftë në tek barazia apo tentativa për barazi kombëtare në Maqedoninë e Veriut. Për të vërtetës, duhet jemi korrekt me adresimin e sakt të problemeve. Gjuha shqipe edhe në gjatë luftës vitit 2001 dhe me marrëveshjen e Ohrit nuk arrit të bëhet gjuhë zyrtare. Dhe siç e dini, për shkak të refuzimit të formulimit që gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare, u krijua një amandament që thuheshte dhe tash është pjesë e kushtetutës se gjuhën të cilin e flasin mbi 20% dhe nuk janë pjesë e shumicës, edhe ajo gjuhë është zyrtare. Që ka lënë të nënkuptohet se mund të jetë shqipja, por ajo pastaj me ligjin për gjuhën maqedonase dhe me ligjin për gjuhën përdorimin e gjuhëve, asku nuk përmendet gjuha shqipe dhe me këtë rast duhet ta definojmë sakt punën se shqipja nuk arrit të bëhet gjuhë zyrtare. Do të mbetet kjo një tentativë gjithë faktorit politik shqiptar, e cila qoftë pozitë opozitë duhet ta bëjmë këtë betejë për përdorim zyrtar të për zyrtarizim të gjuhës shqipe. Sa po përmendet thelbin e asaj çka e mban bashk faktorin politik shqiptar në Maqedoninë e Veriut dhe çka në momentet caktuara është ngritur mbi politikën ditore. Si e shafrim Gashi dhe kryetari i parlamentit të Maqedonisë Veriut, a është e mundshme të krijohet një hapësirë edhe me BDI-n dhe partitë e tjera shqiptare në opozitë për të shkuar përtej politikës ditore dhe për të përparuar më tej me atë kornizën e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Ne mund kemi dallime ideologjike të sferë të temave të ndryshme politike, por për çështjet e caktuara kombëtare unë mendoj se duhet kemi konsensus dhe duhet kemi marrëveshje e komunikim. O, për hir të vërtetës, po dal nga modestia, jo për diçka tjetër, vetëm për të thënë se me iniciativë, me dëshirë dhe me vullnet shumë të madh për të arritur këtë çështje për cilën ju po flisni, gjithë karrierën time politike e kam ndërtuar mbi diskursin pozitiv politik, duke qenë gjatë kohën opozit, por gjithmonë me korrektes dhe me fjalë të kujdesshme ndaj oponentëve të mi. Dhe unë mund të them me përgjegjësi shumë të lartë se sot dera ime për komunikim me gjithë liderët shqiptar gati se me kryesorët është e hapur, dhe unë jam, si me thamë, partizan i idesë që të komunikojmë, të takohemi, të flasim për temat të caktuara. Dhe mendoj se ne edhe kemi kapacitet edhe pjekurinë e duhur politike që duhet në momentet të caktuara të qëndrojmë bashkë kur bëhet fjalë realizimi i interesave kombëtare shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Për të shkuar edhe në një regjistër të mëtejshëm, duke qenë se ju sapo thatë që ne mund kemi dallime programatike, ideologjike, apo për mënyrën se si e shohim qeverisin e vendit, po çështja kombëtare duhet na bëj bashk.
Në qo se unë do t'i bëja një analizë të shpejt të spektrit kryesor politik në Maqedoninë e Veriut, socialdemokratët ishin deri para pak kohësh përqendruar tek ashtu quajturi revolucion shumë gjyrësh apo Laraman me një lloj fokusi tek qytetarët dhe tek individi. Biles në një moment caktuar arritën për të marrë edhe një pjesë të votave të shqiptarëve që tradicionalisht shkonin për BDI-n. VMRO-ja është një parti e djathtë, një parti me tharm të fortë nacionalist dhe shpesh perceptohet edhe si përjashtuese ndaj tjerëve. BDI-ja në të shkuarën ka luajtur fort me Marrëveshjen e Orit dhe me akuariumin e drejtave përgjithsisht të shqiptarëve. Dhe ka qenë një pozitë dominuese në kampin politik shqiptar. Si e she afrim nga shqiptarëtën e Vlenit dhe të partive që bëjnë pjesë në Vlen në prizmin programatik dhe ideologjik? Ju vetë në të shkuarën keni kontribute edhe në fushën publicistike apo akademike. Si e shihni sot që jeni në qeverisje? Naturisht, politika pa komponentën ideore, ideologjike, të një vizioni, shëndrohet thjesht një betejë për interesa caktuara personale, grupore, kështu me radhë, kështu me radhë. Prandaj, unë mendoj se ne duhet të hapim dialogun mes nesh për çështjet substanciale të ideve, të bashkëpunimit, e kështu me radhë, kështu me radhë. Por kjo kërkon dy komponenta. E para, në nivel të liderëve, diskutimin ideologjik të ideve dhe të programit që duhet të realizohet, dhe pjesa niveli i dytë që ka të bëjë me organizatën, i cili kërkon fuzionim dhe gërshetim të strukturave tona. Mendoj se për të dyja këto kërkohet një kohë dhe punë e përbashkët në një drejtim, dhe më thonë një konvergjens rreth një pike të përbashkët rreth realizimit të një ideje. Në rrasë se ka një gjë cilën dua ta theksoj nga eksperienca ime politike dhe profesionale me të gjithë faktorin politik shqiptar në Maqedoninë e Veriut, është përcaktimi i qartë euroatlantist. Dhe nga njëherë biles ky lloj përcaktimi i qartë euroatlantist ka shërbyer edhe si mask për të fshehur keqeverisjen apo element caktuar që kanë lidhje me përfshirjen në aktivitetet korrupsioni apo në aktivitetet paligjshme. Një nga akuzat që u bë gjatë fushatës zgjedhore nga Fronti Evropian në drejtim të Vlenit ishte mungesa e këtij orientimi për shkak të aludimeve të një koalicioni të mundshëm me VMRO-n. Cila është përpjekja që po bën Vleni sot për zhbllokimin e rrugës europiane të Maqedonisë Veriut më posaçërisht? Çfarë po bën Vleni dhe cila është kutia postare në kuptimin politik të fjalës e faktorit ndërkombëtar me Vlenin për zhbllokimin e mosmarrveshjes me Bullgarinë? Para më duhet të them se nuk ka qenë shumë mirë e menduar dhe e mençur në betejën politike në fushat, qoftë ajo në fushat, të etiketohemi me njëri tjetrin se disa janë shqiptar, janë pro-europian e disa nuk janë, për shkak se kjo i bën dëm indit ton kombëtar, për shkak se siç e thatë edhe ju, nuk ka dilemë. Do të thonë, jo në subjektet politike, por nuk mund të gjesh një shqiptar të vetëm mbase, tash po shkoj në ekstreme, po duke dashur të aludoj se shqiptarët janë shumë, shumë të unifikuar rreth euroatlantizmit. Dhe këtu nuk kemi asnjë dilemë. Prandaj këtu nuk duhet të bëjmë betejën se dikush është i till apo i atill. E pastaj e keqja është se ne duhet të jemi europian në implementim të vlerave, në luftën kundër krimit, korrupsionit, në respektimin e drejtave të njerëzit e kështu me radhë, dhe jo për ta shfrytzuar këtë floskul për të mbetur në pushtet dhe për të realizuar qëllimet personale. Sa i përket të Vlenit, ne që nga dita e parë kur jemi ulur të flasim me VMRO, e kemi bërë të qartë se ne nuk kemi çka kërkojmë në një qeveri e cila
nuk e ka qëllim integrimin e vendit në BE. Dhe pasi kemi marrë garancat dhe bindjen tonë se edhe vëmëroja gjendet në atë rrugtim, hapi dytë i cili ka ndodhur para disa ditëve, javëve, është informacioni se krye negociator i qeverisë është të përcaktuar një ministër shqiptar i Vlenit, është Orhan Murtezani, i cili ai do të zhvilloj gjithë agjendën integruese të vendit dhe kjo flet hapur se Vleni ka marrë rolin e vet në funksion të përshpektimit të integrimit të vendit BE dhe natyrisht pengesa e parë e cila është Bullgaria, po bëjmë çmos që të komunikojmë me ta, po presim zgjedhjet dhe jam i bindur se shumë shpejt pas zgjedhjeve do krijojmë hapësirë politike bashkë me ta dhe me Brukselin që ta fillojmë procesin e ndryshimeve kushtetuese dhe të mund të mos mbetemi shumë pas Shqipërisë. E uroj të mbyllim sa më shpejt bashkërisht e të jemi antar të BE-s bashkërisht me Shqipërinë tash në këtë pako, por unë këtë e dëshiroj për gjithë Ballkanin perëndimor dhe unë mendoj për shkak se mendoj që gjeografikisht jemi në Europë dhe mendoj se Europa si union politik nuk do përmbyllej si proces nëse nuk do arrinte të shtrihej deri në Ballkanin Perëndimor apo në vendet tona. Ndoqja pak vizitën e kryeministit hungarez Orban në Maqedoninë e Veriut dhe takimin e zgjeruar ndërqeveritar mes dy shteteve. Dhe ai u vetofrua si ndërmjetës mes Maqedoninës e Veriut dhe Bullgarisë. Dhe nga ana tjetër, kryeministri Mickovski ishte i gatshëm të përfshihet kyçe në këtë proces duke konsideruar Orbanin një mik të madh të tij personalisht, por edhe të vendit që përfaqëson. Si e sheh Afrim Gashi këtë përfshirje të Hungarisë pas shumë vitesh mungese në Maqedoninë e Veriut? Hungaria është antare e plot fuqishme NATO-s dhe Bashkimit Evropian dhe ne e shohim unë personalisht, por edhe antar të Vlenit, e shohim si një prej kryeqendrave të Bashkimit Evropian, qendrave politike, natyrisht edhe sidomos për shkak të kryesimit me BE-n dhe zgjerimin në këto 6 muaj. Për ne, si shtet, çdo ndihmë është e mirëpritur. Ne nuk e kemi, si me thënë, lirinë që të zgjedhim nga kush e marim ndihmën për ndërmjetësim, kur bëhet fjala. Dhe më thënë, tema e ndërmjetësimit është zgjidhje problemit për ta integruar vendin sa më shpejt në BE. Dhe kur flasim për këtë temë, aktorët pastaj janë më pak të rëndësishëm, sidomos kur bëhet fjala për një shtet europian. Natyrisht, brenda BE-s ka shtetet e ndryshme, me nivele të ndryshme të demokracisë dhe perceptimit se si ne i shohim, por unë ju garantoj se nuk ka asnjë tentativë për riorientim të rrugtimit ton drejt realizimit të qëllimeve që janë NATO dhe BE. Ka një perceptim në opinionin publik në Shqipëri dhe duhet që të jemi të sinqertë me njëri tjetrin në këtë bisedë, sipas cilit Tirana zyrtare ishte më afër BDI-s, u kujdes që gjithashtu në mesin e fushatës zgjedhore të jepte titullin qytetar nderit Bashkisë Tiranës Aliametit dhe koha, sidomos në politik, është simbolike në vetvete, përveç aktit të dorëzimit të një titulli nderi. Dhe nga ana tjetër, Prishtina zyrtare ishte më afër Vlenit. Ndërkohë, eksperjenca ime modeste me faktorin politik shqiptar në Maqedoni, po edhe me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut në përgjithësi, është se ju jeni aq të lëtshitur dhe aq përparimtar dhe në momentet caktuara të historisë së kombit shqiptar keni qenë mjaft përcaktues sa që vështirë se mund t'ju marrë dikush për hunde apo mund t'ju orientoj dikush.
Cila është e vërteta sipas jush? A kemi të bëjmë me një spekulim, a kemi të bëjmë me një nevojë për ndërtim të aleancave në funksion të mbijetesës politike, apo cili është shpjegimi juaj? Unë jam i mendimit se raportet politike ne duhet t'i ndërtojmë në baza institucionale dhe mendoj që Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare duhet të jenë, si me thonë, të barabarta në raport me ndihmën që i ofrojnë shqiptarët Maqedonisë dhe kjo të jetë ndihmë institucionale për gjithë shqiptarët, për shkak se gjithë shqiptarët e shohin Tiranën dhe Prishtinën njëjtë dhe nuk mund të bëjmë dallim mes këtyre dy kryeqendrave dhe unë mendoj se kjo është një pyk për të bërë një dallim mes nesh. Unë mendoj se nuk na duhen dallime. Ne fakti që jetojmë në tre shtete, më shumë shtete mjaftueshëm, po edhe që kemi qenë në ndarë historikisht, ka ndikuar pak në divergjencat tona në ndërtimin identitar kështu me radhë kështu me radhë. Megjithatë, për fat të mirë, gjuha, tradita, historia jonë është ajo përbashkuese dhe unë mendoj se duhet të qëndrojmë te kohezioni. Prandaj, nuk jam shumë idhtar i preferencave të caktuara partijake. Mendoj se duhet të zhvillojmë raporte institucionale. Unë kështu e shoh Tiranën zyrtare pa dallim dhe pa e pasur ndërmend se çfarë preferenca ka pasur Tirana. Unë mendoj se Tirana zyrtare është shumë e rëndësishme për ne, njëjtë edhe Prishtina, dhe kushdo që tjetë në pushtet atje, ne duhet të krijojmë raporte të mira në funksion të gjithë shqiptarëve këtu. Për shkak se kur abetarja kombëtare tash fillon dhe bëhet pjesë e programit për herë të parë, kjo është e mirë për secilin shqiptar dhe për secilin nxënës fillorist i cili fillon vitin shkollor me abetaren. Dhe këtu nuk mund të shohim a ka ardhur ndihma nga PS-ja, nga vetëvendosja apo nga Vleni. Mendoj se janë këto elemente të cilat duhet të jenë përbashkuese dhe të kemi kujdesshëm në këtë nivel dhe të mos e prekim këtë nivel, ndërsa preferencat personale, partijake, ideologjike të partive si motra mund të ndërtohen, mund të komunikohet, po unë mendoj se ai duhet të zhvillohet në nivel të partive politike. Përgjithsisht në këtë bisedë me kolegë, me miq, me personalitete nga rajoni dhe nga bota shqiptare, përpiqem të ngacmoj imagjinatën dhe analizën e tyre në lidhje me sfidat dhe mundësitë që ka faktori shqiptar në rajon. Po, si komb, duke përfshirë dhe shqiptarët në diasporë, çfarë mendon afrim Gashit? Si do jenë shqiptarët në 20, 30, ndoshta 50 vitet e ardhshme? Unë i shoh shqiptarët si kombi i cili udhëheq, prind drejt Brukselit dhe jo ai i ngulitur në të kaluarin i cili mundohet të mbijetojë dhe të gëzohet mbijetesës. Unë mendoj se pritjet tona, sikur që kemi dëshmuar nëpër botë me vlerat e tona muzikore, sportive, kështu me radhë, këtë mund ta bëjmë edhe në fushën e politikës, me politikanë të niveleve shumë të larta, dhe jam i bindur se mund të jemi një komb shumë vital, konstruktiv, pa që dashës i cili mund të jetë në funksion të ndërtimit të pacës, stabilitetit, zhvillimit në rajon dhe në Europë. I dashur Afrim, faleminderit që ishit në Public Square dhe dëshiroj që ta mbyllim këtë bisedë me konkluzionin tuaj apo me fjalën tuaj të fundit ku e parashikoni kombin shqiptar si kombi udhëheqës në rrugën drejt Brukselit. Ishte kënaqësi një bashkëbisedim me ty për shkak të respektit që kam dhe kur thash se ne mu kemi çfarë japim Evropës, një prej atyre njerëzve je edhe ti cili ke qenë një prej ministrave më të suksesshëm të politikës së jashtme dhe un jam i bindur se kemi shumë kuadra të mira me të cilët mund të krenohemi. Vetëm se duhet i vendosim njerëzit e duhur në vendin e duhur dhe
do ecim përpara. Ishte knasi vërtet çdo bashkëbisedim me ty, por edhe ky, duke i respektuar edhe ju edhe stafin, por edhe shikuesit e Public Square. Faleminderit.